Ka njerëz të shikut që më kanë thonë se babajnë e ju e kanë gjumë në një grupë qëre që t'ja kanë djegi i shtrat për t'ja zhduk kufomen. Ka informacionet të tjera që thonë që i shtrat e ti jënë mshef dhe kënë laguna atje në knetë. Informacioni ma i fundit që kina bisedu bashkë, e dinë se o ty t'kanë kërku para shumë atë mëdhoja të parave, një pjestari shikot mu personalisht më ka thonë se në qoftë se familja o gjë na jep 100.000 euro, ne mund të t'ja bi me ishtrat, se ishtrat janë me një morgë, janë top sekret, dërte vërtë, janë gjitha këto rana, a beson ti që është zhduk kufoma apo gjendet kufoma? Kemi pas prej këtyne rrenave prej më të ndryshme. Deri sa edhe kemi dhonë shumë kapare, shumë të holla, si kapare, cilat asë njërës janë këthy, për lloj-lloj variante, prej më të ndryshmeve. Prej më të ndryshmeve. Dhe ka ndodhë ku agjës në Gjmedinit i thonë që i kemi eshtrat, mirë po kushtojnë 30.000 dolarë. Thotë 15.000 dolarë tash, 15.000 dolarë masi të sjellim eshtrat. Edhe ja sjellin eshtrat. Edhe agjë thotë, s'po dogon më nësi eshtrat të njeriu të. Edhe 15.000 dolarë. Thotë, mirë po, thotë, që bëjmë adënën, ta këshyri ma janë e zhëtë, edhe 15.000 dolar, ose shkove dhe ti. Ja jep edhe 15.000 dolar. Kur e bën adënën, kanë qenë e shtratë qenit.